Të gjithë ata që zbatojnë urdhën e xhelatit, kriminalit ordiner Edi Rama, do të kenë një ditë si ai. Do jap fjalën. Ati par, sikur as gjë tjetër, qeveria e dal nga vota, do të vërtet barbar para drejtësisë. Bravo, e lumgoja. Bravo, këtë përkoni. Ne bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës që ndjojnë një dhe vetëm një drejtë prej sot e tutje, e gjithë Shqipërisë. Të drejtën e tyre legjitime për të protestuar, për të ngritur dhe për të përballur me këtë regjim palaçës dhe kriminalësh. Dhe të shpërfillin gjithçka tjetër përveç drejtës që jep Zoti dhe Kushtetuta dhe nuk ka bandit dhe kriminal si Edi Rama dhe si shokët e tij të heq. Ka shumë pak për ta eliminuar këtë stoplog. Ka shumë pak bandit dispozicion të regjimit për të mbajtë zemrimin e popullit që po fryhet. Do t'i marr përpara. Me protestat do të bashkë do prisni 23 qershorin për të përfunduar gjendja e jashtëzakonshme. Nuk ka marr për konferencë për shtyp. Kur të kemi mundësinë do të flasim për çdo pyetje të legjitime. Sot jemi këtu për të dhënë një sinjal qartë. Sa herë që qytetarët preken, sa herë që ata cënohen, sa herë që ata goditen, Partia Demokratike, opozita, Luizin Basha do të jetë pranë. A mund të protestojë diku tjetër jo të bllokohet autonomia, jo të bllokohen automjetet sepse në region është një çelë automjetet. Ku është bllokuar demokracia? Ku është bllokuar liria? Ku është bllokuar buka e gojës? Buka e gojës. Ky regjim nuk njeh ligj. Nuk është antiligj, nuk njeh ligj. Ky regjim nuk njeh ligj. Një e vetëm përbalje. Dhe ku çdo tjetër që mendon ndryshe është pateric e këtij pushteti. Sot të Basha sa do qëndroni kështu? Sa tjetër nevojsh? Sa do tjetër nevojsh? Keni një pra. Mos u merri kaq shumë me sa ti ishte. Sa tjetër nevojsh do të jem këtu. Siç e dini fare mirë, prej 24 orësh non stop. Jemi në mbështetje të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Prej 24 orësh non stop. Jemi përballje me këtë regjim gangsterësh. Dhe ju e dini para pak orësh opozita partisë dhe shumë shpejt edhe organet drejtuese të Partisë Demokratike do të vazhdojnë me një mbledhje të jashtëzakonshme dhe vendime që do të bëhen. Fal, vjen shumë keq. Si? Aty. Aty ishte. Ishte kam qenë. Ku ishte ti? Çfarë orë ishte ti? Pyet një alancë për ta. Pa një sekondë, një sekondë, një sekondë. Pyet një alancë për ta. Ishte gjithë opozita. Ishte Flamur Noka që u dhënë atë. Ishte dieti ku u dhënë Flamur Noka. Po kur arrestua Belin Kliçi, si? Ça qen fitore? Po të bëti ka ardhur për të provokosh opozitën apo do të shpëti normale? Apo ikni prej këtu ju spiro. Jo, jo fare. Opozita ka qenë në ballë të ata që mundohen të fshehin Edi Rama dhe përgjësit e ti penale për atë që ka shpërkua njëzve për të fatisht me Edi Rama. Në në klasim atë. Këtë shpimur në këtë kudrojt do. Protesta tona ka njësu e zonë qashkë. Protest jemi në. A është kjo protest spontane? Jo, vetëm një njerëz vetëm ku ngrihet para padrejtisë është protest spontane. Por për tjera, kur kemi kohë mund të shërojmë definicionin sa pasaj. Pastaj edhe një njerëz vetëm është ngritur në vlorë për një kaos kombëtar, por sikur nuk të morë të pjesa opozitar, rrugës për të, sepse unë, asë unë, dhe asë kusht tjetër nuk unë pretendoj të jetë Superman dhe të putoj një gjithë. Rrugës për të. Nuk ka armik më të egër për shëndetin dhe jetën e njerëzve se Rama virusi. Harrojeni. Infeksioni më i rrezikshëm për qeverisë. Për Zotin hiqe maskën se do të nuk do të oksigjenohet truri. Ça maske, po ku e ke korona? Ku është korona se s'po e shoh. Ja ku jam gjatë 3 vjeçë nga fundin e pensionistëve të muajit. Ja kam marrë me maskë. Tani ka me maskën nesër do ju vëni gojën, pas nesër do ju vëni eterit. Do ju vëj në gjumë, do ju marri organet e fëmijëve që do t'ju ashesi trafik, do t'ju aqoj në për parti. Parti të maturës. I përthirje të gjithë qytetarëve të Tiranës,
të dalin masivisht. I bëj thirrje të gjithë, le të mbase një sekond. I bëj thirrje gjithë qytetarëve të Tiranës, fal, mos ta bëj fjalim me tutje. Ka ardhur për pyetje dhe për raportim. I bëj thirrje gjithë qytetarëve të Tiranës, veçanërisht rinisë Tiranës të derdhet në rrugët e Tiranës sonte. Sonte është nata për të treguar se Tirana nuk bie, se Tirana ngrihet. Shkoni t'i boni pyetje këtij Tiranës, a është i lumtur, a s'është i lumtur? Kushta, po ku ti gjaj sa dro ka pirë më qafë? Shumë mes edhe një pjesë e madhe këtu kanë qenë. Ja, mund të shkoj, mund të kalo Bolino, mund ta shkoj, mund të shkoj ta pyesi. Erë të voja. Erë të voja, erë të voja, erë të voja. Por edhe ti, por edhe ti drejtë gjykon. Dhe ti nuk ke të drejtë të gjykosh mua dhe as më të as më. Kemë ardhur këtu për trafikuar me ata që kanë marrë përsipër misionin e raportimit. Ka disa që janë të frustruar dhe i mirë kuptojmë. Ka disa që kanë marrë përsipër rolin e opozitës opozitës, edhe ata njerëzit i kuptojnë, s'ka nevojë t'ju bëjmë komente. Ne jemi këtu për të bërë detyrën tonë. Siç jemi ne për të bërë detyrën tonë. Shumë mirë. Bëjeni siç duhet edhe ne do bëjmë detyrën tonë. Ka sot edhe nga kjo do të ecë përpara një detyrë. Shqiptarët sot duhet t'rregojnë që e meritojnë demokracinë dhe shtetin. Kemi ardhur 19 dhe kjo është çështja sot. Çka është dia? Deri ka vetë goja jo, mban çfarë të them. Dhe shpëtimi, dhe bëjt kujto tjetër. Kjo është detyrë e secilit qytetar. Ashtu se që kanë kuptuar në 90-ën duhet atin, për demokracinë sakrifikohet, për demokracinë derdhet edhe gjak. Dhe neve këtu jemi këtu në rrugë të parë për të dhënë këtë mesazh. Ne jemi gati të sakrifikojmë. Qytetarët e Shqipërisë sot duhet të dalin zot fatet vetveta. Nga veri ju në jug, mos bini prej e kurthit, pandemi apo jo pandemi, po përdor pandemin për të hequr lirinë tona. Mbajeni mend, kjo do jetë një situatë që do shkojë pa fund, por ne edhe jemi sot të gatshëm për t'treguar një shembull se si rezistohet edhe në një regjim diktatorial, edhe në regjimin e Dumbabës. Asgjë nuk është koronavirusi me ramavirusin. Bajeni mend këto që ju them sot. Dhe njëherë ju përsëris thirrjen gjithë qytetarëve të Tiranës të derdhen e të bëjnë detyrën e tyre si qytetarë për ta shpëtuar qytetin, zemrën e Shqipërisë nga ramavirusi dhe për të bërë një shembull për gjithë shqiptarët kudo. Faleminderit. Thank you.
Nuk do Kadri Roshi, nuk do Reshat Arbanë,
po normal. Do doj Vučićin, dashurinë e jetës vet. Kështu që Kalo, faleminderit që shkujtë për makinën. Të respektoj se ma hap televizorin sa herë që dua të flas, por sa herë të gënjesh, do të të përgënjeshtroj. Ka i kisha. Zgjuar festë Kalo. Për qaruar gjithë qytetarët. Për makinën time. Nuk ka dialog me ata. Çok güzel.